Ishte përndjekurit politik në Shkodër janë dëshgënyrë nga vendimi i marrë në parlament pa kohë më parë se nivat dhe mbesat e ishte burgosëve politik nuk përfitojnë dëm shpërblim në rast se nuk ka një prokur të gjithë bashk nga personi që ka qenë i dënuar. Ky vendim, thot kreu i ishte përndjekurve në Shkodër Zenel Drangu, është ankimuar në gjykatën kushtetuese. Fatkesisht nivat e mbesat para i muajit i me parlament e ban pa vleshme, pa dhe më thonë skemen e dëm shpërblimit të tëne. E kena bërë një kërkes gjikatës kushtetuese para dy muajsh që se përndojmë kur sësi për jashtimin e tyne dhe presim përgjigjen e tyne. Jam shumë i shkënjim të thamë me sinceritet për arsye se e kanë vujt isa i prosekucionin si gjithë tjertë, ata kanë pas edhe një diçka të keqe se janë shumë një pa mesa dhe nuk kanë pas prokur të një personit. Ne do të kërkojmë dhe ashtë e pa muajtën që përjashtohen për arsye se e kanë vendos vetë me unanimitet si djathësit majtë, pra të më shpërblinë që të përfitojnë edhe një patë e mesët. Sa i përket këstit të tretë për familjarët e ishte burgozëve, Drangu shprehet se ka shpresa se do t'jepet, por në fokus më parë janë rreth 250 persona ishte dënuar që janë të gjallë. Më thanë që po punohet për kisin e tretë, por problemi mallor i të në është që likuidimi i të gjallëve, që janë rrath 250 vetë në gjithë Shqipërinë. Shpresojmë që të përfundojë ndërka data 15 datorë, e dëm shpërblimi i të njëkë pra kisi 9 dhe likuidimi i të në. Dhe për parësi atëherë kanë familjarë që kanë pasë papallartë e të në. Drangu të regon edhe dokumentacionin që u nevojitit familjarëve të ishte dënuarve për të përfituar këstin e tretë. Pra certifikat vdekjet të personit që ka kryu dënimin opo është i pushkadum, numri llogarisë bankës, numri dosjes, fotokopja kartës identitetit. Pra këta janë dokumentat që janë detyrueshme. Numrin e llogarisë bankës pa nuk kanë shku me verifiku, pra me vite, dhe numri i llogarisë bankës ka një afat kohor për 6 muajsh. Në gjithë këto vite, procesi për dëmshpërblimin e ishte përndjekurve politik duhet të ishte kryer më parë, shqetësim të cilin e kanë shprehur edhe vetë ishte përndjekurit disa herë.